Shkova për rubrikën pa more, sot unë kam knallësin që në këtë rubrikë e kam qëtu një qëftë shumë simpatikë dhe të harishëm, Simonin dhe Flutën. Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhë. Mirë mbrëma, mirë se qëtëm. Falem djerit për energjin pozitive që në ofrën në gjithmonë me karakterit e juja, edhe që në abën në gjithmonë me qeshë qysh për shkën, pra Allah me të panë. Fillem është falem njerë se dhe prej te për hapsinën që në ne, artista, muzikanta, kryozve të ndryshëm, edhe falem njerë se që ju ep emision shikuzve të tribuna që në. Emisioni pra Alla Mirë, tash nuk ka kryu shprehi, tash u banen shumë vjetë në televizion, u bo punë për ditë shme prova për gjithë ditë, gjirime një herë njoftë, punë zakonshme për ne, tash është bo gjoha zakonshme, së përdi, mirë, mirë, super. Karakteret, i keni ndru, se keni ndru, i keni ndrejq? Po, unë e kumë ndru, jenë mësu një artë me më pa pak me Jaldozin, me ato Shelikën, e kumë bo një farë këthime, me pinjonkën. Po, ta shpëluj një drejnicake, një asë pak matë fort. Për ndryshe, po pëlqihët shumë, që ajo është ma me rëndësi, për doj njerës shumë, edhe për mu, ma e letë pak me lujtë se so jaltëzi. Po, ha? Po. Okay. Po fillojnë pyetjet e pamare, rregullat e dinë? Po, veç fillimisht, unë e kom një të falë. Për ty, një të falë ti. Ajde, Adnan Pjaku, që të limon të ka qu, se tha o shumë e omë lalba e me tharpë tu pak. Fajnë dirit shumë, fajnë dirit Adnan. Adnan unë e dërzova limonin. Sa kështu vitë, e pëse limon e murave. Se tha o shumë e omë, që ashtu romë, Adin, tu të komplimentu shumë, fa Adin që ka tha që e qitë limon e të tharpë tu hëtë pak. Fajnë dirit, që edhe në përqej se lomin dirin fund. Dejso, e hoa limonin, regullat e dene duhet me më përgjith me po ose me jo, dhe më ndemi më të regu pëse po, pëse jo. Kalëzëm një, a ju ka ndodhë në erë ma shumë se 20 minuta me prit një tjetërin kër keni pas me shku dika. No, së është të vërtet. Ja i sta ka shpik, jo shërbez këthe ju, mu nuk do të më prit asë herë, a onë e ta në herët. Gjithmonë. Po, edhe për mu po. Më ka ndodhë veç nga 20 minuta ju, veç 15 minuta po. Një herë jetë, edhe pja për me. Saks që më ka thonë, tha po drejt që e honë, tha unë gjithë për të prejës ty, tha ti një herë më prite e bonet madhe. Edhe që ta publikova, po. Në më thonë, ja kena njësë me rajna fil. I shola transmitohet me një prilë emisionis e njërë për të tjerë ishtë ashtë. Ka ndodhë me zhupi gjumit edhe mës me gjithë dritën me dhejzë. Më nxesë më shu se më nxesë është drita, më shu natëna? Më shu me të vyjt drita, për shambull edhe më nxesë rëllitit mundës më pasë më shumë. Alë, na kena shikin e vogël, prit një sekund, na kena shikin e vogël, a, tam, do të me tam përgjizim e njëherë. Falte, falte, kena batë nësë. E kena bebe në vogël në shpi, edhe na jalojmë dritën dhe e stanë herët, e ka dritën e vogël aty, atë lampën e vogël, kështo që na kur të shumë të nëherët e kena dhomen e kena një farformet ndryshume. Dere, so ka linë Simona. Para se me linë Simona, jo, nuk më ka ndodhë me të kalëzu drejtë. Kjo kur shohet për shumë që një dy herë më ka shkelë, shto, shto, malja në kamër, shumë e deset më rrinë të drita, po, e zonë të... Hajtë se për qikë. Hajtë se për qikë, se jo që kështu në ajsanë. Jo për në ajsanë tjetër. A ju ka ndodhë në herë me refuzu në ajralë? Une, jo, nuk është që kam pasë në zbesej. Që ka pasë nëjë kriterë ose nëjë dishka që s'ka mujtë mjë për shtatë ose mesë. Nuk besej. Njëjtë edhe onë. S'ka më kujtove dishka. Nuk kom pasë dishka nëjë oferë që mu nuk më ka për shtatë, diri që ta shju. A ke ndojnë në herë për shpisë pa i lodhëmët? Une... Ja, ja, fa... Me thonë po, nishin hekë, fa ndohë me dalësis. Qështë ja? Me blje bokë diri në furë shpejtësi po, ama... Po, thuj po, sa klamë, se garantë ki dalë, ishin herë. Në ka shku në herë njërë, va një një tjetëri para se më bu qëftë. Më së këqër këta, po mu këqërë më bërë. Ja kështu kujtu. Am ka shku njërë, va. Nëse vlenë pyqja për shtasht e po, shtasht më shko njërë, va, për parë. Për para ma jo. Jo. E pëse që tash për që njërë? Hajde, galëzëm. Hajde, tash. Po i panë më 10 vjetë, marë tash që nëmërin nëmërzit. Po i jebe, sualjet i ki bubu, kështu galëzëm, së për që njërë?
Po ashtu vjet jeta me këta që. Se ku më konte është me të shtrigën në përbordhës, më konte është jeta. Që ndryshoj ku gjën të shpije kjo shtash më seksio, se po hishme. Se ku gjën të shpije kjo po ashtu shlo. E ku ku, a ju ka ndryshu fama, a ju ka ndryshu një vetën që ju ka ndryshu fama? Jo, me plet kuptimin e fjallës mu mu. Muj me thonë që jena qata që jena kun. Bilje, bilje, unë e muj me thonë drejt, shumë ma modeste jam tash, prej që asaj frikës që ja përdin qemenjën e madhe se demek. Mu ju, personalisht ju. Nashta... Muj me thonë shumë ma shumë ka ndryshu qika, ma si ka orë, së so famë. Nashta ndryshon opinioni, nas besoj. Po mënoj, s'kena pas shka me ndryshu se... është punë e zakonshme, sikur dikush që punon kamajer, na punoj punën televizion, sikur dikush që punon ministër, nëse kjo me ministër, s'është kërhasim ideal, veç, se ata fitojnë pak ma shumë se na punojnë, ta me në kaj milion mujt, po ja, nuk ka shansë, ma te e për fitojnë, mos e kesh që është një milion, ma te e për se një milion fitojnë. Po, e vërtet, na prokuror, po, e vërtet. A jeni gjelozë? Gjelozë edhe në një një tjetëri, po në kantë kisha me ditë. Kishë me flutur nuk do kështë që e gjeloza. Kisha me ditë në kantë bële. Shka kitë me gjelozo. Une, tash në krejt aspektet, po flasë, edhe një një tjetërë normal, une menoj që një qëtë që nuk ka gjelozi, nuk di që shë funksionan, për në suazat e normalitetit. Për shambull, me Simonin, nuk ma ka pru shumë punën najherë, për ndryshe, si e re në shkollë ose në fakultetë, jëmë kënë ekstrem, me bo dikush, me marë peshe para meje, ose me mu kry një provim, shosh, nuk e di pse e këm pas qëta. Jo që e këm gjelozu në aspektin mirë për veti, për me arritë edhe une, qa që ne. Te Simoni, normal që po, diri që tash nuk këm pas nëjë fara si gjelozia ekstreme, me mdojnë dhe me përdojnë brushtat, jo. Si he gjeloz? Jo, nëse është pyetje gjelozi në partneritet, jo, se s'kam shumë me gjelozu se me elon rrugë se kështë kush. Ja, bëna lash, bëna. A për dërë me përvu e lojnë anë i ditë në rrugë. Kështëra mund është me zjetë mas dëmdhëtore. Po, masa e? Mas dëmdhëtore. Jo, mas dëmdhëtore, dikur e me rrugë, është kënë që vërë. Unë tohë. Ja, më rëzbesaj. Ja, nisë me ndrumenja. Ja, që tash logarit, sos është gjelëz. Qatë e prita, qatë e prita. E qka përdujmë pasurde e telefonit fitrës? Por rinë qëtu gjithitën e ga telefoni. Nështë pa mujtë me mësë me ditë. E shrek të shkru në zarmë, alio, qka kështë shkru në kështë tërë, kjo dhëtë me ditë pas vërën temë, se përgjizës në hesë me mjë përgjizës në këtë femë notë mija. Jo, kjo është në regullë, se kjo tha që është gjelëze, po të pëse edhe në Po i lëp shika mi këshyrë të tona. E s'ki të telefon, twingle, twingle. Lashën qonë. Qërë shka konë telefon ato, 100% dhe telefoni flutre se ka shta. Gjoni, gjoni, jes, papa. Nishtë krejti, janë qështë. Qërë, ku është kamera 3G, janë është të dopë dhe nuk është të hapë. Qërë, qërë, cëta kamera është? Qërë që kjo. Hajde. Edhe telefoni flutre se ka krejtë qëto, po shetë mund i dim pas vërë dhe njën e tjetërit 100% se... Po, nuk kena asi tripa, për një me, nuk kema asi tripa me këshyru. Kështu që ju bajnë thirje femna, femnat mija mos shkru një, pa ju shkru une se mundet të pas telefonin në flutë, atër. Vinë me më po në spital, zonit të kesh, pas a honga rraje këma heret në herë, për shatë mund të kesh me mu. Ndashe mos me më po se kur zoni, mos më shkru një. Vajzdojmë të tje. Për që ato këpa famë në zoni. A ju ka ndonë nëjëre me gabu teksin e karakterive t'juja ose të personajëve? Edhe që shenë në nëzjenë që ato momentën? Kjeshe, unë për veti kjeshe së kur zhonja. E vrejnë publiko? Së kur po qeshe. Kjeshe së kur zhonja. Këtë ja shënë shumë privatisht me kjeshe, mu më bë nervaz. Po, më ka ndodhë, kemi ndërprej nëse u ko naj shtas gjatë tekstit është gabu, është dash pa tjetër me ndërprej, me fillu prap. Ka pas edhe që si momente që kemi gabu, jemi nëzirë, ose ka pas momente se zakon e shtash lujë në nëstop jam vishme Simonin, partnerën s'kem. Një dit e patëm një tekst e haroj kuletën, më ma thonë, tha, qka ki thash kuletën? Mja bo me dije që thuje se harove i shtosit e kuleta. Ndodhë, 100 herë ndodhë. Në prallë më të panë nuk është emisioni drejt për drejt, ku gjirohet pra kesht, kështu që kena mundësi edhe me gabu, edhe mu habit, edhe me keshë, edhe zakonisht me flutrën keshë, kur kjo
ja fot jashtë atë tekstit dhe kjo ndodh shpesh kohën e fundit bilet. Tash nuk ka bën punë përditshme, nuk ka bën shumë kohë me këtë zanat. Atë kanë herë, jo kanë herë, po shumë herë him lakna ose ndaj material diçka mosafirë që e kin studio tep diçka me dalë edhe prej tekstit atë me flutrin kishë zakonisht. Për ndryshi po kishë vazhdimisht edhe folë edhe ndërprej. Ta paska montazhere shumë minuta. Shikat e valorit. Nuk të vjen veç. Ata që a hegen me të keshën e tona në për emisione. Po, 100%. A është Simona gjithë shka njëtë për juve? Simona është bajza ju. Nuk ka diskutim. Edhe shkoj me pyqe në radhës, kur do me bo një djallë. O, krejt po më tojnë. Që pyqe do shë ma vetë, në të më vetë mujë. Ka tojnë të shpyrim në rëzoja është të gajshme për një anon mujë. Kisme, Talpa, me të regu drejtën prej lindjes Simonës pak e kom pas fështirë, e kom kalu një periudhë shtatë zanisë shumë të keqe, e pak si komarë, pak si traumë prej qasaj pune më ndeje dhe kurëm lindi Simona, ajo përgjësia print për herë të pare shumë zërë, se gjithë shka për rritëshe, gjithë shka për të doke që ti nuk pëdenë, tash po menojë, ja ko marë pak dorën, Simona, se kismet, kur dënë zoti, po, se ljo. Isha la vesh nash me kom, po, fmija, a është qika, djallë, së është të rëndë, së është me vesh nash me kom. E, dhe unë alba pishtë të zani sport, flutrës. Kime të trauma shumë, kime pas trauma shumë, kina he kesh. Këtë ordinuar të atë beti ide, që eksistojnë. Unë vynë me marë vetën e herë, pra kesh do kohë, dhe sa të vjenë rrave dhe djallit. Ose për shambull qikës tjetër, se qika pa mutërës bënë me medis, di hajden. Unë jam qika shtreti, po edhe gjithë i thamë Simonit, thamë nuk kam qef me lënë Simonën pa mutërës, se krejt jetën kom vujtë për qitë punë. Gjithë monë më nëjësha me zavencu mutërën, ja ti qika ti tezës, ja ti qika dajës, ja ti shoshe. Edhe ki dështu. Po, shumë. E një me pëse djali është privilegjë me konë hasret, ti qika zbanë me konë hasret. Kusht ka thonë vloj që djali e privilegjë me konë hasret. Po vetë mu se i kam 4 vlojë, në që të më ka orë dhe ta. Unë e kam një vloj, e kam vish një, po e kam su koni fundit të. Ti shko një pare, e kish pasa edhe një vloj tjetër. Edhe të regom një cili ka qenë filmi fundit që ju ka shti me kajtë, nëse edhe në i farë titullë. Mu për filme mu sën vetë mu vishë dashërin e bjeshve të ne më në e kam këshyrë. Zanatën që e përnoj vazhdimisht, unë e shumë rallë këshyrë i filme. Epsa? Zdi, mu ujgjë me këshyrë, ma ka lajë ullëna e ledzoj një artikull, përsa më nëse ullëna 3 orë, mu imi hupë në të shka të ledzoj, të shka në informacion, se sa ullëna e këshyrë një film. Kështu që me përmë të dhanë në e film, bjen me të rajtë ty edhe opinionin se bash ide, s'kam shka të kisha përkujtu është ashtë. Ani, a ki kajtë në dashurin e bjesh Vietnamëna? Nëse e në të full për nishën që është shumë ati para luftës? Ja, me unë e përdora si homër, por së di, me kajtë interesant të konë për fara, për me kajtë zdi. Unë e po. Si dhe më së masi e këmë linë Simonën, bo shumë e ndjeshme. Kur ka që si skena, ka të bëj me fmi, diqka, unë me nëzis fras. Herën e fundit, kur kom kajt, nëse mund me hi jashtë filmit edhe seriali, kom kajt me një serial, me një situatë, një vajz me Alzheimer. Deri sa luftan prej prindve me marrë të dashurin e vetë, e realizojnë krejt që ata dhe në fundë së muhët. Kom kajt. Unë kam kajt, kur ma këtë zonë gjishtin me dera, ditë. Ditë kam kajt, se dija hinë dhe kjo. Be... Kërë e mirë këmë të se, vish bura që i ka ngrojtë shumë të mira që është të bujnë hajgarit të në kohën, në lëgarit të ne. Fani, a përësën që shpashkar në athojnë që është, po për një me krejt jetën jena si së kipa, edhe në shpe, edhe tash edhe për të përljame në këtejna në humar, nështë ta një zgjatë një anë një minutë që ajo farë me majtë farë qëndrim, me një herë këthejmë humar, edhe qasë shumë kishëm, skidi, që tash e Unë e smësha, mu zemë nga më kapi të keshë, se të mi bajt fustanat. Tha e drejtë që unë këtë më shkoj jetë atë të bajt tesha, këtë të ishia, për më tojnë kure ke qelë butiku. Për e banese, dhe e në parking, këtë ishia më shruen të i bajt uniformat, ta me herë të shku, ja të shku në gjerem, ja të shku me ba fotoshet një, ja të shka me fustana, ja ka njës të kujtoft ata kujshit se këna qelë butik teshau, ta një jetën me fustanat grave, jam të vesh. Po, për në cilën pyqje të bojnë, shtashtë po e ki pyqje. Pyuroj shumë suksese në punën e ju, po uroj që kemi me u po aprap me projektet e tjera. Kismet, palimderit ty për ftesën, je shumë e këndshme,
nuk e di pse më vjen që ashtu i shumë sweet, e amën. Edhe një arë shumë falim. E hungra limunin. Adnan, u tharpë tu. Nuk tharpë tu është. Falim dirit. Falim njerës për hapsinën, për këjtu e që bërë në përshikusit. Falim njerës. Falim dirit, që të javë i dorën se...